Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Gati të largohej nga Big Brother VIP, Habit Teatri Foni. Pas gjithë atmosferës toksike që u krijua ditën e kaluar brenda shtëpisë së Big Brother VIP, një prej banorëve ishte gati të largohej. Bëhet fjalë për ish-konkurrenten e përputhen Teatri Foni. Kujtojmë se gjatë primit, Tea u shpreh se shtëpia është kthyer në një ambient mbytës, duke e bërë atë të mos ndihet as pak e qetë. Sot teksa po diskutonte me banorët, ajo tregoi se është më mirë. Megjithatë, duket se Tea ka qenë gati të largohej nga shtëpia e Big Brother VIP. Ajo u pyet nga Ronaldo se vërtet do të largohej nga shtëpia e Big Brother VIP, të cilës u përgjigje prerë, po. Kujtojmë se Gavina Kthjella u skualifikua nga gara pas dhunës fizikës që u shtroi brenda emisionit ndaj Luizit. Megjithatë, duket se Tea ka shprehur vetë dëshirën për të larguar nga shtëpia.